Pastaj, në jetën reale aty jashtë, ti edhe më tepër i rënduar se sa neve se ke 160 ditë sa vajtëm. Po, baba, si më ka du hiq me menu këto sene, bab. Po nuk është aty halli, është. Le të atë drejt, si bab, këtë se më ka nina edhe unë tepër. E, në rregull, po. Pa le, o bab, se kjo e merr që s'don vet, bab, e sjell, që s'don vet, e, ba, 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 ku hine, ku del. Sepse ajo ka një fuqi artikulimi që ti nuk e ke, dhe të mposht me atë. Me hi njeri, për, qëtash për ta bëj Laert, ti i ki flokët, Laert, ti kishe pasë të bardha. Po pra të... Tash ti piqisojna, dënë më shku me shpërnda lajmin që e, shko të të bardhat, pra nëse të pëlqejnë, unë i kom të zeza, s'po të pëlqejnë ty flokët e mia, pse qa kom unë me flokët të zeza, Bob, qa i shtjellë senet që ka të shumë, Po. Subhan Allah bab, subhan, e inshallah iki pi këtij veni mo më bab, e inshallah më Allah. Po atëre për ti që në rregull. Atëre mos i kërko masazh. Mos i kërko gatim. Po qysh mos i kërko masazh më mirë ke më na vëlla më një masazh e kërkova më burr. Një më burr, një batut. Po pranosh, do pranosh dhe ca gjëra të tjera. Një batut, po jo më burr, e pranoj më burr. E pranoj, po nuk ja pranoj kësajna nuk ja pranoj me mor qat menim që s'don ajo me thon me menu qysh don ajo me thurë në tru të vetin, jo s'ja pranoj se une unë thash tjetër qysh. Dhe shumë të bukura. Thash tjetër qysh o vlla. O zgate, zgate sa dush. Zgate. Jo, jo, zgate ti. Se të ka ik Gerda ke marrë Laertin tani, që bën një bën një debat me mua dhe vjen edhe sqaron veten. E veta më si njeri më i rritur. E mbylle me mua. A të kom vetë zisa E mbylle me mua. Të pyet një diçka me kqyra jam faj edhe unë më burrë. Po, të më the. Mundesh të kuptosh që bën një gabim edhe thjesht thua që ok, bëra një gabim, nuk e nuk e bëj më. Po më pi kërkoj, më pi thom a mos kom bo naj gabim sipas tina, mër kurgjo s'kam mër vëlla. Njeriu është i aftë ta mbyll me kaq dhe nuk e zgjat. Nuk e zgjat, nuk e bën tematikën e ditës të për mua për Laertin. Nuk e bën tematikë dite. Qyq mu sqaru publik, qyq çfarë po thua tash ti? Po qysh s'të bën nervoz ti, të bën nervoz. Mër vëlla, më ka.